Anketa e Institutit Pipo të regonë se Koalicioni Aleanca Alternativa është fituës i zgjedeve parlamentare të 12 prilit. Si pas të dënave nga këj Institut, Koalicioni Aleanca dhe Alternativa fiton zgjedhjet me 38,73%, e dyta rënditet BDI-a -ja me 31,27%, LSDM Besa me 16,34%, PDSH me 7%, ndërsa 6.66% kanë refuzuar të përgjigjen. Në instituti i Prishtinës për studimet e opinionit publik PIPOS me zdatave 6 dhe 7 mars 2020 ka realizuar një ullumtim të opinionit publik në Republikën e Macedonisë së Verjut me mostër përfaqësuese prej 1.050 personash. Ullumtimi është zhvilluar vetëm me elektoratin shqiptar në 4 prej 6 zonave elektorale në Macedoninë e Veriut. Hulumtimi është kryrë si pas metodës kuantitative të intervistimit në parambjente familjare, si pas teknikës e rastësis me margjin të lejuar të gabimit prej 2% dhe nivel besu 95%. Me qëllim të shmangjes së keq përdorimit eventual të të dhënave, kemi vendosur që rezultatet e këtij hulumtimi, ashtu si edhe atyre të radhës që do të realizohen, ti publikojmë gjdo të mërkur të javës, përfshirë këtu edhe të mërkurën e datës 8 pril 2020, 3 dit para zgjedeve. Pipos do të jetë në shërbim të emancipimit politik dhe social të të gjithë faktorëve relevant në të gjitha vendet ku jetojnë shqiptarët në Evropën një klindore. Pipos e garanton me këtë rast publikun e gjënë në Republikën e Macedonisë së Veriut se të dhënat e publikuara janë autentike dhe nuk i nështronë as një korigjimi ose ndërhyrje nga jashtë. Pipos po ashtu garanton se të dhënat janë nxjerrë sipas metodave më të avancuara të ulëmtimit të opinionit publik me profesionalizëm dhe etikë të lartë pune.